Shqipëria është tronditur vitet e muajt e fundit nga një seri vrasjesh gjithnjë më të sofistikuara, ndërkohë që policia mbrohet me shifrat që tregojnë më pak krime ndaj jetës se sa 5 apo 10 vite më parë. Nga fillimi i vitit 2021 dhe deri në muajin maj, janë regjistruar 24 vrasje, ku sipas policisë 9 prej tyre janë cilësuar si krime mafioze. Më 1 janar, Klajdi Shundi qelloi me thik Vladimir Zvezhden, duke e lënë të vdekur në vend në hyrje të banesës së tij, pasi kishin festuar ndrimin e viteve. Ekzekutimi pari tipit mafioz ndodhi në Durrës më 24 janar. Edmir Bregu, i njohur ndryshe edhe si Ilir Kuci, u bë shosh nga plumbat ende pa autor. Ngjarja dyshohet se ka shkak prishjen e pazareve të drogës, ndërsa viktima ka lëvizur disa herë drejt Italisë. Një tjetër krim tronditës ishte ekzekutimi në qendër të Tiranës si Behar Sofisë. E gjithë skema ishte mirëmenduar duke e studiuar çdo lëvizje të viktimës deri në finalizimin e vrasjes. Policia si autor për këtë ngjarje ka arrestuar Ernest Shytin dhe tre bashkëpunëtorët e tij, Skënder Vathi, Leonard Xhixha dhe Giuliano Visha. Ndërkohë, një tjetër krim mafioz tronditi Durrësin. Ish antar i bandës së këtij qyteti, i njohur si Edmond Koçi apo edhe me nofkën Mont Çekiçi, u ekzekutua mëngjesin e 20 marsit, ndërkohë që ngjarja ka mbetur pa autor. Mbrëmjen e 4 prillit në Shkodër u vra Bardhok Planaj, 46 vjeç, i cilësuar si një nga të paprekshmit e qytetit. Ngjarja vijon të jetë e pazbardhur, ndërsa autorët kishin përdorur disa arme automjete. Në kulmin e fushatës elektorale, më 21 prill në Elbasan, u ekzekutua Pierin Gjovani, eksponent i Partisë Socialiste, dhe u plagosën 4 persona të tjerë, përfshirë edhe një oficer policie. 40 vjeçari Bledar Birçaj, pronari një lokali të njohur në Vlorë, po shërtiste me një oficer të antidrogës në makinën e tij, kur u qellua me breshëri armësh duke mbetur i vdekur në vend. Kamerat e sigurisë fiksuan ngjarjen, por autorët ikën të qetë pa u shqetësuar. Dy vrasjet e fundit në këtë serial krime shtrënda janë ajo e Mehmet Qamës në Tiranë për motive të çastit dhe atentati ndaj Everest Çakës në Elbasan, një krim që mendohet se ka lidhje me larjen e hesapeve për disa ekzekutime në Elbasan dhe trafiqe droge.